Nëse i ri ose e ri në kanal të amin, lajni subscribe për me po videos ma shumë prej meje. Edhe nesër ka me ordë Q&A-a. Jam e por, amo ka me ordë një Q&A. Edhe kam ju përgjigj pyetjet e juve që i keni bon në videon e fundit. Kështu që nesër në ora 14 ose 15 e qas qatë video. Hej shok dhe shok që mirës të vini në kanal të amin. Unë jam Anduri. Po qka për ka zërë shë kështë një qavë onuri për përra me e o Doni. Edhe Doni ne ku mërë me vjetës se dhe kjo kom me mu bashkë kër ka ndull që kjo rrë story që kam ju ka dhu qëta. Edhe Real Life Stories ka pos moti për qëta mushni me lojka. Nese e mushni qëtash me lojka qëtë video edhe e shpërndoni me shuk. Për një me kam ju ka dhu edhe ma shumë Real Life Stories se ka do sërë që më ka ndull që janë pak si... Jëmë konë në McDonald's me Donin edhe na këtë më jashtë të ongër buk se nuk ke kua kiqe para 2 jove ka ndullu më duke që kjo para 3 jove nuk e di edhe jëmë konë 2 qika mrena në McDonald's edhe i kena po nga për joshtit edhe e shëshëm njonën të bo foto të e fotografua ato tjetren edhe ajo tjetra për një me u konë e bukur adën nuk e bukur u konë, adin edhe tani tha Doni ej, sa e furti, kështu adin se Doni gjithë më shtin mi fur qika dhe edhe mi nëzo apo këptani unë s'kam ka njerë njerëva amo Doni më shtin tani e boj, adin kik, thet mi thone tani ju më thet aaa, pëtute, kështu tani fill me i notë të shkoj dhe ja lipi numrin nëjsi dhe tani durin jasht edhe na të itë mropa t'yne dhe i thash ej prit një veç pak edhe më nalin ato edhe ja ku njësën e kështu të thonë ej na jetujna që 2 muj që tu adin ishë një qytet ofër që ati nga qyteti ku a McDonald'si edhe i thash jena hup nuk po dina qysh me shkua për një shpeja adin i ku është qaj qytet ku banojën e edhe ajo kështu po është ka një qaty qanina knina unë e kështu a mune për me jetë pak me njeve se adin pëtutu me kështu tani adin etën edhe ato me njeve pak edhe tani na të full kështu normal me të vazhdu veç kërë orë bobi tyne me kërë ej veç kërë nola ka bo drift në paka edhe kërë ka qëllë gjomin kërë ja ka njështu maga Gjë vekta, ty ka me t'kazu të shpia, kështu ja bëj kasër e qikës, e mu, unë e do në vishë të metë kështu, edhe t'u kish në të... Na, unë e kë budala, t'u kish me to, e aj vëqës të kë me dollë jashtë edhe me në rri. Ej, tani u konë në farë rumulloke, adin që mujnë kirët me shku në tonë, ose atonë, ose atonë, ose atonë, ose apet më këthy knina ka jën ordh i ka gro bobi ty në qanina na të kish në nësëp me të ato kështu kuku ka me na myte kështu na të kish si kër budoven që me thot kuku unë falën e kështu e veç kër këthy boba ty në kështu e të na njek njeve me kër na o iko dan do në kështu të kish edhe na të ik e qyshina ik se kini i din e qëfar story e oh my god nuk e story shumë e god amo u konë ekstrem funny e qysh boba jete ka qirë gjomin edhe nga ka shojt në të stop edhe vish kur une të nol jum nol me donin edhe të vazhdu të kish kina dik të kish se atë moment se kina prit hitch a pu kuptani vish kur e kumpone që u të u këthy a pete na, me kërë, e unë e kështu doni, hup, atje, bam, ik, e që shkina ngo, e kuku, se kini din, edhe për një me boba e tyne, nuk u këthy mi mura të qikat, po u këthy për më na njek njeve, se për një me nga ka njek njeve, e, crazy people, që kërë real life story,
Ishtë ose një ka përqy. Ej, nëse do një ma shumë real life story, të të me bo një like. Kam do real life stories tjera. Oshtë edhe njo që e kam qëtash në kry. Qëta është që mëj me kazu, amo qato përdu me kazu njëherë kërë të bon një krejt aktiv. Se qato du të me ditë krejt. Ej, ku, qëfar real life story. Oh my god.